Në Ulqin u mbajt edicioni 5 i Trail Ulqin, organizimin e Kishës Katolike të Ulqinit me organizator Don Gabriel Grabanicën dhe asistimin në organizim nga Heredin Ferataj dhe Anton Lulgjuraj, si dhe të gjithë vullnetarët e garës me pjesëmarrje nga të gjitha trojet shqiptare. Trail Ulqin 2026 është më shumë se një garë, shprehet Don Gabriel Grabanica. Ai tutje shton se është një betim mes njeriut dhe natyrës. Është një këngë që nuk mbaron në vijën e finishit, por vazhdon në kujtesë. Përshëndetje TVTU-ta, faleminderit për prezencën tuaj në ngjarjen e radhës, edicioni 5 i Trail Ulqinit. Jemi këtu nga gjitha trojet shqiptare që po marrin pjesë vrapus, edicioni 5 sikur se thash, një atmosferë festive, moti është në favorin ton, shtigjet Ulqini ka të bukura, jemi të lumtur, të kënaqur. Besoj se kena me kalu mirë, me shpresë që do të vazhdojmë edhe edicionin e 6. Kemi nga Kosova vrapus, nga Shqipëria, nga Malizia natyrisht. Kemi dje me vajzat Ulqinit ton, që presim edhe trofej. Kështu që faleminderit TVTU-ta, përshëndetje dhe urime Ulqini. Për të gjithë pjesëmarrësit, fundjava që lam pas e ktheu qytetin bregdetar të Ulqinit në një qendër të rëndësishme të sportit dhe qëndrueshmërisë. Ulqin Trail është një aktivitet i vrapimit në shtigje malore dhe bregdetare, që përfshin distanca të ndryshme si 10 kilometra dhe gjysmë maraton, 21 kilometra. Garuesit u përballen me një terren teknik dhe sfidues, megjithatë, shprehen shumë të kënaqur për pjesëmarrjen e tyre, të cilët shumë prej tyre i kthehen vit për vit. Përshëndetje, unë jam Gjenti, jam nga Peja. Vetëm njerë ka mungu në Ulqin Trail, është një organizim që tashmë është bërë tradicionale dhe na mbledh neve, edhe na gëzon për faktin se mblidhemi dhe shifemi në mes vete, edhe takohemi edhe me shoqëri të re, kështu që uroj që edhe ky sezon me shku mirë, me kalu sa më mirë të gjithë së bashku. Atmosfera ishte ekstra, besoj se ka me shku ta në rregull, një garë shumë e bukur do t'jetë në fund. Kalofshit mirë të gjithë.